Pajtimet e gjaqeve kanë ndodhur në këtë mënyrë dhe metodologji. Deshti Zoti që Anton Qeta, i cili është marrë me sesarin popullor, me folklor, Zoti e ka përgatitur qysh moti. Si student, ai ka shkuar në gjitha viset. Drenica për te ishte një oaz, apo thënë figurativisht një maden, ku ai zbulon të traditën dhe kulturën, frazeologjien, folklorin shqiptarë. Dhe kështu kishte njohur, ishte në njohësit më të mirë të popullit, të shpirtit popullor, kudo që shkonim, Antoni thoshte, me këtë ditë, me këtë datë, kam qenë në këtë odë, ka lindë ky fëmi dhe fëmi më parashitej, që si ishte ma fëmi, ishte 3-14 vjeçarë dhe thoshte, jam unë. Rreth Anton Qetës dhe grupit miqve bashkëpunëtorve të ti u krijua bërthama e parë, e cila ishte në përputhje të plot me të rritë dhe të rejat që ishte burgosurit dhe të cilit kishin një përvoj shumë të hidhët në përburgjet serbe apo jugoslave. Dhe të cilit e kishin dëshiren që ne popullin tonë nuk mund të alam në këtë gjendje, duhet të qlirojmë. Dhe qlirimi nuk mund të ndodhte pa pas pastrimin shpirtëror, pa e mund armiqësien ndër shqiptare. Logika ishte shumë e thjeshtë. Nëse ne në vrasin serbet, dhe ishin dikun 10-15 të ri e treja të vrarë në manifestimet që ishin paqësore, ku me lule në dorë, tanksit i shkelnin dhe i vrisnin të rritë dhe të rejat tona, atëherë thëshin, logika ishte kjo. Shteti po na vret, ne s'mund t'i hakmerremi, s'mund t'i bëjmë asgja. Kur ne po na ndodhë një kacafytje, ose një ngatërres, ose një mos marveshje, ose zotin arrujt një vrasje, ndër shqiptare, ne po hakmerremi. Qëfar logika është kjo? Ne atëherë duhet t'a shuajmë këte, që të përbalojmë një rëzik që është shumë më i madh dhe është sistematik dhe është strukturë, ushtri, polici dhe shtet i cili do në të në shmarasin. Dhe kjo logik ishte e kapshme. Normal që këtes mund t'ja thonim ne publikisht, por në qarqet e ngushta filluam. Dhe pajtimet e para ishin shumë të vështira. Sepse njerëzit na pytnin, a jeni ju shqiptara, a keni mësu Shqipër? Sepse nuk mund të kuptonin si është e mundshme që ti i thue ma ka vra vlaun, ma ka vra babën, ma ka vra djalin, e ti po më thue falje. Ne nuk falim. Ndërsa, dalka dale, me bised, me urtit madhe, me përvojt jashtëzakonshme të profesor Anton Qetës dhe të bashkëpunëtorve, ku praktikisht në këshillin qendror që kishmi në Prishtinë, ne në mënyrë kapilare e organizuam në krejt Kosovën. Çdo komun e kishte këshillin komunal të pajtimeve. Dhe aty ishin intelektualet, përfasusit e feve, si muslimane, si katolike, dhe aty ishin mësuesit, mësimdhënësit, njerëzit publik, krijimtarët, dhe më dhënë gjitha ta që kishin një ndikim dhe ishin figura të njohura dhe të pranuara nga popëlli. Kështë që kjo shkoj në mënyrë të nga dalë. Bërthoma ishte e shëndosh. Fatëbërësia jonë ishte kjo, ne nuk kërkojmë për hirë të vrastari. Vrastari nuk meriton asë gja. Vrastari është vrastar, vrastari është kriminel. Vrastari e ka bën një vepër e cile nuk është njerëzore, jo më shqiptare. Por ne kërkojmë në emër të ati që kalëpët. Dhe mbi të gjitha, ne dëshrojmë të ju ndihmojmë dhe të ju lirojmë juve prej barras, sepse ju jetoni në ankth dhe ju jetoni me një detyr, me një pezull të madhë se duhet të marë gjakon e të vrarit ti. Prandaj, ne jemi me ju dhe nuk ka kushte. Nuk paguhet gjakon, nuk ka shpërngullje, nuk ka... Këto dy momente ishin këmë të tona, të cilat na ndihmuan, kokën e kemi pasur Anton Qetën.
zemrën e kemi pasur rinien tonë. Duart e kemi pasur ata që e shtrinin dorën e pajtimit dhe falnin, ndërsa ne ishmi këmbët që kemi ecur, që kemi vrapuar, andej këndej, për t'i ndihmuar popullit. Dhe populli filloi ta shijoj faljen si parakusht të lirisë. Dhe populli filloi ta festoj, pa merrne vetëm verat e Lukës, kur ishin të rrethuar me tanksa dhe kur populli, jo vetëm që nuk frigohej, por kur kam pa tri dhe treja që shpërthakonin edhe këmishën, e pështynin tanksin dhe thoshin me vrahi, kam ardhë për të festuar jetën, për të festuar pajtimin e popullit tim. Prandaj kjo ishte një fuqi, një frymëzim që s'kishte më të ndalur. Në fillim si thash, derisa populli nuk e kuptoi kush jemi, derisa populli nuk e kuptoi çka duam, që ne duam t'i lirojmë se populli ishte në varr për zgjalli. Pjesa dërmuese e atyre që i kishin familjare të vrarë, ishin për zgjallin e varë, jetonin për tu hakmar. Dhe këtu me kujtohet rasti, për shembull, dy motra, të cilat e kishin vetmin vllaun e dëshirët, apo të asretit, si thot populli, dhe ishin betuar. Nuk do të martohemi derisa nuk e nxjerrim gjakun e vllaut. Dhe koha kishte kaluar, dhe ato tashmë ishin me mosh, mbi 40 vjeçare, dhe besomni, nga dhimbja, nga vujtja, nga kjo situatë, ishin të shëmtuara. Dhe s'kishin më t'i pare të vajzës, apo të femrës. Nuk ishin me t'i pare dhe me karakteristika as femna, as mashkuj. Dhe të verat e Lukës, njëra prej tyre afrohet, me thret, do në ljusht, do rusë mësha me zbrit prej binët se madhe, dhe i thëmë batë sa në tonë, apo zbresku nësot, jo, më zbrit se përshë popëll i saj kemi, po thuja saj letë vinë, erdi. Tha, qka do më i motërë? Tha, unë duha ta fali gjakon e vlaut. Bukur, shumë, thëmë po janë këtu me mija, apo shëfë se sa ka, ishin mbi 35 gjaqe që spontanisht faleshin, 120 e sa ishin të përgaditura, thëmë, i qka do të thoshe, lem të foli, thëmë. Thëmë, po qka do të thoshe ti? Do të thëmë, ma vranë vlaun, por sot e kam zbuluar se gjithë ju jeni vlazat e motra për mja. Shkoj unë dhe i thëmë, batë së Anton e Zeqës, thëmë, ju më ndoni se do mlushi është Ciceroni dhe oratori maj madhi, i shqiptarve apo i botës. E kam gjetë një oratore, ajo do të thot diçka çka se ka thonë kërkushi, dhe ajo doli dhe me lotë tha, ma kanë vrarë vllaun, por sot e kam zbuluar se gjithë ju jeni vëllezërit dhe motrat e mia. Do të thonë ishin për jetime, ishin ngjarje të mrekullueshme, ose rasti i Kamenicës, kur plaku që ja kishin vrarë djalin, merr shkopin dhe shkon të dera e oborrit dhe trokit në derën e shpijës e vrastarit. Dhe gjithë çmendën dhe mendojnë se plaku ka marrë ndonjë armë ose minë ose bombë me i ra, dhe plaku thot, a është zoti i shpijës? Dhe dalin gratë dhe nga friga, thonjë, nuk është. Thot, ka marrë për ju, thuj zoti i shpijës, dhe le dalin, ja qelin odën, dhe për ta shkurtua, thot, ka marrë. E di se ti e ke ma fshirë se unë. Biri im kanë dhe dhe kalbat, ma kanë vra djemë të tu. Por ti e dvorë për së gjalli, sepse dhimbja, mërzia, s'ka të ka ndodhë, të mundon edhe ma shumë. Kam ardhë, me ta shtridorën dhe me ta falë qakon e birit. Këto janë gjanat e cilat nuk gjinën as në prala, as në mitologjien greke, ku njeriu atë shumë e do tjetërin, që është vrastar, sa që i mendon për të mirën e ti, dhe kjo ishte logjika. E mira u bë e mirë e përbashkët për mbar popullin shqiptar. Dhe kjo është arritura më e madhe çka e kemi pasur dhe çka duhet ta kemi edhe sot, që jemi gjymtyrë të njëri tjetrin dhe me pajtimet e gjaqe, me shoqatën,
në atë rreze me sistemin paralel shkollor dhe shëndetësor, ne vërtet dëshmuam se në shpirtin dhe në zemrën tonë kanë ndjenja të mira, bujare, miqësore, vllazërore dhe u përforcuar vllazëria gjithë shqiptare.